Sot është dita ime e parë në këtë institucion dhe ne kemi fillu punën duke sistemuar gjithë dokumentacionin për të pasur një tablo të qartë se si do të vazhdojmë më tej, ti përkushtohemi qytetarëve, duke bërë një sistemi me disë aplikimeve të vjetra, me disë atyreve të reja dhe duke pa dosjet me prioritet. Pra që mos kemi qytetarë që kanë aplikuar shumë vite përpara dhe mund t'jen lënë dosjet, mund t'jen harruar nëpër sektar. Sistemi do hapet shumë shpejt, ne për këtë do i njoftojmë në qytetarët, do bëjmë një njoftim publik dhe jemi transparent dhe kjo gjë. Megjithatë ne qytetarët i presim, pra dhe sot kemi pritur qytetarët cilët janë interesuar për dosjet tyre, kemi marrë pjesën e informacionit, kemi marrë shënim dhe do japim përgjigje sipas afateve që kemi afate përkatëse, duke bërë të mundur dhe dhënien pastaj në momentin që do hapet sistemi të lejes legalizimit brenda kuadrit ligjor, pra duke parë kuadrin ligjor, duke parë dhe në terren. Tani ne kemi filluar me strukturën që la drejtori i Parandës. Sot kishim një takim edhe me stafin, takim që u bë ditën kur u bë prezantimi im. Kam përshtypjen që stafi është profesionist. Megjithatë, stafi duhet të marrë përgjegjësi dhe të punojë, të japi maksimumin e punës për atë që paguhet në fund fundit.